Të ndërruar shikues, mirë se erdhët në emisionin e dytë, emisionin tonë në Fokus, ku trajtojmë tema sociale dhe gjatë javës e kaluar trajtuam dy tema shumë të rëndësishme të dy fshatrave, fshati Zhytosh dhe fshatit Blast, ku ishte Meli më herët pranë fshatin Zhytosh. Ndërsa gjatë kësaj jave, Meli, do trajtojmë shumë tema interesante dhe... Po, përshëndetje edhe nga unë të dashur shikues, pra para se të kalojmë dhe të njoftojmë me temat e reja të cilët do të trajtojmë në emisionin e sotëm në Fokus, si që përmendi edhe kolegu Avniu, pra problemet të cilët i trajtuam javën e kaluar, që kishin të bëjnë me procesin edukativ arsimor, akoma vazhdojnë të jenë aktive, si në fshatin Zhytosh të komunës Dolnenit, po ashtu edhe në fshatin Blast të Shkupit. Pra në fshatin Zhytosh, vazhdojnë akoma të rekonstruohet shkolla filore Liria dhe nxënësit ndjekin mësimin në gjimnazin e fshatit, ndërkohë në fshatin në Blac, transporti akoma nuk është i qasëm, pra akoma mungon. Ke informacione, ndoshta ke kontaktu me dika prej atje, se si mbri në shkollë? Për fatë e keqë, sa po përfundova telefonatën dhe hyra këtu në studio, dhe vazhdojnë të mbeten edhe mëtej me pa transporte në zonës cilët janë atje, sidomos edhe të punësuarit, cilët nuk kanë dhe mjetë transporti publik për të shkuar dhe në vendet e punës, dhe për fatë keqë edhe më të thellohet këj problem me ndërprerjen e transportit publik të transportuesve privat, të cilat ja filluan apo rikthyen me reduktimin e transportit në qytetin e Shkupit. Pra këto janë problemet e cilët ndoshta do t'i shoqërojnë nxënësit thuajse gjatë tërë vitit shkollor, mirë po ne do t'jemi pranë tyre dhe do t'i ndjekim vazhdimisht. Ndërkohë që në vazhdim ju kujtojmë se storjen e parë të cilën do t'a ndiqni në këtë emision, pra në emisionin Fokus, ja kemi kushtuar shkollës së re fillore në Vizbek. Pra, pavarësisht që shkolla filore tashmë është e kompletuar, kam përfunduar të gjitha përgatitjet për fillimin e procesit edukativo mësimor, në këtë shkollë akoma, do më thënë, nuk mund të ndiqet ky proces mësimor, për shkak se nuk ka të siguruar staf mësimor. Dhe për këtë, tashmë është hapur konkursi dhe vijojnë të gjitha procedurat deri në përzgjedhjen e mësimdhënësve të cilët do të ndjekin procesin mësimor në këtë shkollë. Fatkeqësisht, tashmë një muaj, nxënësit e Vizbekut kanë mbetur, do më thëmë, pa mësim, dhe më të prekur në këtë rast janë pikërisht ata të cilët për herë të parë pra ule në banka shkollore, filloristët, nxënësit që tashme janë regjistruar në klasë të parë. Ekipi televizionit Alsat ka bërë një përmbledhje në kuadrë të emisionit Fokus të gjitha ngjarjeve të cilët ndërlidhen me ndërtimin e shkollës së re fillore në Vizbek dhe tashme mos funksionimin e saj. Kërimi të temat, Meli, dhe përkrahe në zënës, sidomos atyre që kanë më shumë t'i nevoj, këtë javë, pra du të trajtojmë edhe temen e Sadi Edurës, e cila vajza vetme në sportin e mundjes, është vetëm 15 vjeqare dhe është vetëm jashtë shqiptare që merret me sportin e mundjes. Po të shkëm fillimisht të ndjekim temen e parë që ka përgatitur Meli dhe pas të i rikëthejemi. Shkolla e re e Vizbekut të vazhdonë të mbetet në ndry. Mbi 250 nxënës tashmë të regjistruar në këtë shkollë, nga klasa e pare deri në atë të 5, po vazhdojnë pushimin e detyrueshëm, duke humbur nga procesi mësimor tashmë një muaj. Sipas së drejtuesve të shkollës, procesi mësimor nuk ka nisur me kohë për shkak të vonesës së procedurave për të siguruar stafin mësimor. Të revoltuar, prindërit e thanë se institucionet përgjegjëse po tallen me fatin e këtyre fëmijave. Madje, një pjesë e banorëve të Vizbekut, të shoqëruar nga shumë fëmijë të kësaj lagjeje, protestuan para shkollës së re fillore Vizbek, prej ku apeluan institucionet përgjegjëse të gjejnë zgjidhje urgjente. Na smujna, na s'kina fuqi ma shumë. Unë e liftoj për fëmijën tem, po shka ka me bune? E marrë qëtë e shkollë, jo e ke hek dokumentet, i kini qua gje. Nuk ko mësus. Nuk ku kjo e mësusve, s'pa ha mësus, s'pa ha mësus, ta një sheci 50 km o konën, kanë qitë në derë, kanë orë mësus, pi ku manuve kina posë, pi kamosit, kina posë pi struge, pi dibre, kitë me emna i dibre. E, sot s'pa ha mësus, kjo nuk ku për mësus, po këto e kanë, janë të morë viktime, janë të bëthë minë tonë. Po një punë, ku e di ona, politike,
A nështë tam burën atë, por ata që mujnë me bon këta një fshatit Vezbek, me 1500 shpi janë bon. Unë nuk e di qish mundët me ndodhë kjo. Ju bajt thirje që ti në njerëzve që i kjena, ne të marin masa, nuk pëjdoj me em në kërkan, po si cëllit duhet me organizu për thmijën e vëgjër. Thmija nuk miren me politikë. Ju lësë si gazetarë, nuk ka thmin bot, nuk ka që miret me politikë. Thmi këta janë, të kanë qefë me shku të shkolla, e kanë prit me gëdzim këtë shkollë. Dalin të lujna, dalin të mësojna. E me ne thmi janë në shpesë sot, kjo është një masakër në shtetë mire. Masakër, unë e quj masakër për thmin tonë. Se si cëllë, ketë ju shkajnë që të, ketë kini thmi, ketë kini familje. Edhe atë që në ndigjojnë e për fëtjel, edhe atë kanë thmi. I lusë, shkolla në topët sa ma shpet, ose në tregojnë, në të bonë burra me thunë, jo bese, si në te hape dhe funë. Në atëherë, ja bojnë a qarën. Mos i pranoshin atë shkolla, pëjlona pa shkolla, ase një shkollë privat, edhe shka kina me bona tjetër. Qëtër sena, s'kina shka me bon kushon. Nuk e di shka të ndodhë këto në fshatin Vezbek. Na edhe para një muje se cekom, se shkolla do të më hapë me një shtator, e jo në taunën e të martë, nuk janë arsia ato. Nëse një nëzans mungon nga shkolla 3 dit e preja shtorën, e na si fshatarë ose qytetarë këtu mëjtë, kësaj shkolle, na kena drejtë plotësisht mi përzonë ose mi bojkutu këto arsimtarë dhe këtë drejtarë për kësaj shkolle. Se fshati Vezbek, vetëm familje teme, numërat, hiq ma pak se 10 drejtora ose me shkollat lartë, ose ingjiniera, ose mëstam edhe doktora shkencat. Edhe thotë, këto vjen e gjojnë arsye se nuk ka kuadër. Duhet ketë kuadër, shkollat duhet hapër, jo duhet hapër, por nuk ka kur një farë arsye të thuje nesër dhe të hapëmi, jo s'ka kuadër, jo ka kuadër. Mu më vjen kesh që i nënë ketë ku edhe të thujmë s'ka kuadër, kur për shembull njerëz me fakultet e flejnë për shtëpia. Kjo nuk është arsye. Kjo nuk e di çfarë problemi është. Tëna ka të tjera për shembull nuk ka fëmia kanë metën që një muaj pa shkollë, po ndoshta edhe një muaj tjetër po jesin pa shkollë. Nuk e di kush do t'i arsitojë këtë fëmijë ose çka do të bëjnë tardhmë. Nuk shkon kështu. Një shtatori është që një muaj ditë. Shkohet një shtatori. Thuaj me një tetor, a thu fëmia ton ko kanë studenta se tashti me një tetor fillon mësimi studentave. E atëherë pëqujmë studentave për atëmin tonë, jo në zonë ca filosofë, thuj drejtori, që shtonë. Nëse kam mëngu një mujdet, nuk është arsia. Asë tonën asë marë, dhe thuj drejtori, ndilën, hajde qëllë, sot, hajde, habe të qëllë, qëllë si mshelë është. Nuk do me thonë, kjo shkollë duke ndoshtë tjetë tabër, janë tonën, po qëllë, se këshire këto thmi, ketë janë të prit me nëzitim me a fillu viti shkollorë. Viti shkollorë me një shtator, jo me 28 ose me 18. Prej kohësh kemi pritur hapjen e shkollës së re, e cila është përfunduar dhe plotësisht e gatshme për përdorim. Megjithatë, dyert e saj, siç po e shihni sot, vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura, duke detyruar me qindra fëmijë të bredhen nga një shkollë në tjetrën në lagjet e tjera të Shkupit. Kjo është një neglizhencë patolerueshme dhe ne e shohim si përpjekje për të marginalizuar shqiptarët këtu në Vizbek. Teksa infrastruktura e shkollës së zgati, fëmijët tan po përballen me mungesë ndriçimi në rrugë, mungesë sinjalizimi dhe kushte të papërshtatshme. Komuna dhe Ministria e Arsimit dhe Shkencës po heshtin përballë kësaj situate, duke i lënë fëmijët tan në një situatë të pasigurt dhe të palogjikshme. Të nderuar, ne i drejtohemi sot publikisht Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, kryetarit të komunës së Butelit dhe posaçërisht zëvendës ministrit Vylzim Aliu me një pyetje të thjeshtë dhe të qartë. Kur do t'i hapni dyert e shkollës së Vizbekut? Dhe kur do t'i jepni fund këtij bllokimi të padrejt që po prek fëmijët tan? Kjo nuk është një kërkesë, por është një urgjencë. Fëmijët tan nuk do të jenë më viktima të neglizhencës, të lojrave politike dhe të injorimit të qëllimshëm. Ne nuk do të heshtim më. Deri në hapjen e shkollës, fëmijët po gjejnë mënyra të ndryshme për të kaluar pushimin e detyrueshëm. Ata thanë se kanë nisur vetë të mësojnë mësimet. 3 javë jemi në shpër dhe jemi të mësimet vetë. Ne duhet të bëjmë më të mirë se sa Ministria e Arsimit. Ne vetë 2 javë na kanë thanë mi nxjerrë dokumentat për të shkolla 26 korrik, kemi qurë të shkolla e Vizbekut, na i kena
qitë shkolla e Vizbegut, shkolla e Vizbegut nuk po hapët. Na qëta shpi, në të nuj nuk kena me të pamësem. Ajani dhe Fetau janë ndër fëmijët e parë që u regjistruan në klasë të parë në shkollën e re fillore në Vizbeg. Përveç shkronjave dhe numrave që kishin mësuar, ata morën edhe 5-shën e parë për testin e kaluar. A, unë sot është edhe shkollë ke përgjese e parë mura 5. Qka din të ja, din të një vjersh ose ndo një shkron? A, B, C, Q, D, L, E. Po numra, cilat numra i dhe? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kam hartë në shkollë në Gjergjës Rukë, klasë parë. Shumë shkollë në gjenë nga, shkollë shumë bukë. Pavarësisht që disa ditë do t'jenë larkë shkollës, nxënësit që tashme janë regjistruar në këtë shkollë me padurim presin në takimin e parë me mësuesit. Shumë një me këtëve që kom fillu klasa e parë, do të mësoj shumë vjërqe dhe kam. Unë i kom mësu shkronjat edhe numrat, edhe kom mësu me shkrujt e imrin ten. Sot e këna fillu klasën e parë edhe shumë këna mësu. Dherë tash i kom mësu numrat dherë një qënë. Kohë më parë, drejtori i shkollës Vizbeg, Kadri Elezi, tha se mësimi nuk ka nisur për shkak të mungesës së stafit mësimor, duke shtuar se po vijojnë procedurat për punësimin e mësimdhënësve dhe personelit tjetër të nevojshëm. Ndryshe nga Elezi, kreu i komunës së Butelit Darko Kostovski më 20 maj kishte deklaruar për Alisat se pas formimit të qeverisë së re, priten vendimet e punës për kuadrin mësimor. За почетокот од 1 септември ќе почнеме од прво до пето одделение, а понатака согласно динамиката и барањето секако ќе зголемуваме до девето одделение. Она што е многу важно е дека ние до Министерство за образование и наука веќе дадовме барања за потребните работни места кои што се потребни за ово училиште и се надавам со конструирање на новата влада која што ја исчекуваме во секој момент и новиот министер веднаш ќе ни бидат одобрени сите овие барања за да може непрекинато и децата во Визбегу конечно на достоинствен начин да се образоваат. Филимишт, мësimi në objektin e ri shkollore në shkollën fillore Vizbeg do të ndjekin nxënësit nga klasa e pare deri në atë të pestë. Për shkak të mungesës së shkollës fillore në Vizbeg, qindra nxënës të kësaj lagjeje janë të detyruar që me dekada të mësojnë në shkolla të ndryshme të tri komunave të Shkupit, Butel, Qair dhe Shutor i Zar. Për të mbërritur në shkollë, nxënësit bëjnë rrugë në këmbë mbi 3 kilometra. Vazhdojmë pra me emisionin në fokus dhe si që thotë populli e bukura gjithmonë mbetet për në fund, kështu që ne do të sjellim një storie shumë të bukur dhe shumë interesante dhe ndoshta jo shumë të zakonshme. Pra do të flasim në vazhdim pak për sport, të bëhet fjale për një vajzë e cila ka vendosur dhe ka marrë guximin e saj që të merret me një sport mjaft, ndoshta të vështirë për shumë vajzat e tjera, mirë po ja që ajo ka marrë guximin dhe të bëhet e profesioniste në sportin e mundjes. Avniu ka biseduar më gjatë me këtë vajzë, është mosha 15 vjeqe dhe si ishin, do më thonë, emocionet e saj pikërisht në fillimin, do më thënë, të marrës më të sport. Atere, shkuam të Sadia, e cila ishte duke ushtruar. Sadia Dura është vetëm 15 vjeqare dhe për 4 vite më radhë që merret me sportin e mundjes, sporti rallë, që beso se dheri tani e kom ditur së është vetëm për djemë, po Sadia i theu të abut. Që edhe femra të marrë nguzim të merrem me këtë sport. Si dhe që tjetë, Sadia është 15 vjeqare, si që tashtë më herët, nga Shkupi, e cila për 4 vite më radhë merret me sportin e mundjes, dhe dheri tani ka grumbulluar shumë medalje dhe shumë fitore ka realizuar së bashku me ekipin e saj, apo me trajnerin e saj, dhe është një storje shumë rëndësishme për të rinjtë që të mos e humbin kohën kot, po të merren me ndonjë sport. Pavarësisht çfarë është ai. Sadia mesazhin në fund të thotë se unë nuk kam konkurrencë, kështu që presim ndonjë konkurrencë nga vajzat që të shkojë edhe ta të jetë konkurrencë e Sadijës. Ndjekim. Para se të ndjekim, nga regjia na bëjnë me dije se duhet të ndjekim bashkë blokun e reklamave dhe të vazhdojmë dhe të ndjekim bashkë me kënaqësi historien për këtë vajzë 15 vjeqe dhe me këtë sport të jashtëzakonshëm. Dhe unë këtu jam e vetë një vajzë që ushtroj me djem. Është zorë, por shpresoj që doja dalë. Me Sardijën së bashko e dhe mundës atjerë kemi dalë për nora 5 më nxes edhe kemi ushtru këshu regullisht në dëmarin e gazibabës. Sardijë Dura ka qenë një mundës e në më entuziast kështu me vullnet i jasë zakonisht ka qenë e regullt
Kështu që mujtë thëmë se jo ka të kalu edhe me shkoj. Shumë i knash, nëse të jetura me formën momentale dhe me ushtrimet që ka bëhet gjatë gjithë verës. Përësia ime do ishte që vajzat mësë shumë të kanë nevojë të mirën me sport. Se sporti mundis nuk është vetëm mundje, para se gjithë është ka ushtrime trupore, gjimnastik, ka ushtrime, në më thomë, vrapime, kështu me ratë. Më morë me sport të shumë e nevojshme për vajzat, si të mësë për vajzat. Se sporti mundis arrohet ju të regoj se Macedonia është sport më i suksesshëm. I viteve në lejta e këshme rrallë. Shpresojmë që kjo traditë të vazhdojmë. Nëse keni menduar se sporti i mundjes është vetëm për djemë, keni gabuar, sepse këtu pra me e kam vajzën e vetme cila ushtronë në sportin e mundjes dhe ajo është Sadia. Sadia, si është që t'jesh ndër gjithë djemë të vetëmja vajzë që ushtronë këtë sport? Përshëndetje, pikë sport ju falenderoj që më keni këtu për një emision. Për mundjen, për vajza, është shumë zorë që të ushtrosh mundje dhe unë këtu jam e vetëmja vajzë që ushtroj me djemë. Është zorë, por shpresoj që doja dalë. Sa kohë që merresh me sportin e mundjes? Unë me sportin e mundjes mirem që 4 vite. Unë kam qenë në rrugë dhe ka ardhur nën kryetari klubit, Ahmet Ademi, ka ardhur tek shtëpia ime dhe i ka thonë babit të vajzën a ban me pru në mundje. Tana, okej, ku marrë ditën e pare, ku më provu. Njërë ishte pak zorë, po tani u mësova dhe që ku jam të. Thonë ti e dëshmo se sporti i mundjes nuk është veç për djemë. Por është edhe për vajza? Po, vetëm edhe për vajza është. Për këto 4 vite, sigurisht, ke marrë medalje me qëtë pamë dhe që ushtronë, e kishe një më të lishtë që ti për para, por që... Si është kjo eksperiencë? Tash 4 vite që i kam bërë, unë i kam 2 medalje balkanike të bronzta në Bukureshtë të Romanisë dhe në Seres të Greqisë dhe jam kampion e Macedonisë 2 herë. Dhe në për turnire kam në Kosovë, plot vendet e para kam. Sadia, ku shkon, nuk thehet pa medalje. Jo. Sarë javë ushtronë? Sot i ke ushtrimi? Po, 5 herë në javë ushtroj, dhe ka 2 herë në ditë, në mëngjes dhe i të ora këtu, dhe pastaj në shkollë shkoj, dhe tani vija petë në trening në ora 7. Ku je shkollë, që në shkollë? Jam në shkollën në Zëflush Marku Gjimnazë. Gjimnazë? Pa. A shëqërosh me djema djema me vajzë? Ja, me vajzë. Si është ajo tashme që ke njësë edhe viti parë shkollë mesme, kur e dinës, a nuk e të regu se sa dija ushtronë për këtë sportin e mundjes realisht, apo endë se di? Po, ju kam të reguar edhe ato më thonë qysh, që ja ke njësë, vajzë, mundje, janë që ditë më thamë. Dhe më dhe janë habit në sportin të që e ke të tjedhur. Po, këtë nuk e ke zje se ke pas dëshirë vetën ti. Këtë e keni dhe trashëgiminin farloj nga prindrit? E kemi tradit ku djali migjës, agjaim dhe plot të tjerë të familjes kanë ushtruar mundje dhe pastaj fillova dhe unë. Tregova, vitin e parë si ishte? Ishte vështirë të planuen shokët me që vajzat janë të ralla realisht në këtë sport? Kur kam ardhë në ditën e parë ka pas plot vajza këtu. Po tani une ato të gjithë dullën, se nuk ushin me përbalu treningët këto, dhe tani me i ta vetëm vetë këto në mundje. Po nuk u dorëzove? Jo, nuk u dorëzove në kur. Tani e 4 vite je me të njëtit ty që ushtronë në këtë salë? Po, me të njëtit. Vjen 2 herë në javë, 3 herë në javë? Po, 5 herë në javë vim, ka 2 herë në ditë. 5 herë një avë, 2 herë në ditë, do me thënë me nxjesë edhe ndarë, sa dhije në gjemë të shkolla fillore Liria, po sala e mundjes këtu ku jemi. Po. A ke u kohë të lirë, me qëfar merë është ndryshë? Tjera përveç kësaj sportin? Përveç kësaj edhe në shkollë, mësoj, kur kam kohë të lirë, do njerë dalë me shuqni,
por më shumë e kam mendjen këtu. Sport. Jam fokusuar deri sa të arrij qëllimin. Cili është qëllimi jot? Të bëhem kampione olimpike. Kampione e lojrave olimpike? Po. Apo sportit të mundjes? Po. Duhet edhe shumë kohë për të shtrëhu apo je gatshme shkosh në lojrat olimpike? Duhet shumë punë për me arrit aty, po unë nuk do ndalem këtu, do të vazhdoj deri sa të arrij qëllimin tim. Që këtë biti ishin për solo lojrat olimpike? Po, i kom për qenë Paris 2024 që kënë, ka qenë shumë mirë, shpesoj edhe unë e shkoj atje. Që të arish dhe shkoj atje, po, të ishme medalje. Po. Nëjse, më trego eksperiencen të ndë, kur merë pjesë në përgara të tila, me që vajzat janë të rralla, ke kundërshtare? Po, kam, tu të na, veç ka ma shumë Maqedonka. Palis Maqedonës? Po, të po. A këtu, do me thonë Maqedoni, jam e vetëmja shqiptare, a ndërsa në klub jam e vetëmja vajzë, po kam shumë kundërshtarë, kam konkurencë këtu në Maqedoni, po edhe kur shumë në për turnire kemi nga Kosova, Shqipëria, Kroacia, e shumë vendet e tjera. Edhe thamë më herët se kthehesh me medalje çdo kund kur shkon, apo? Po, po. Cila është medalja e fundit që e ke marrë? Medalja e fundit ka qenë në Prizren, Kosovë, jam bërë e para dhe u zgjedha mundësia më e mirë nga jashtë. Mundësia e më e mirë nga jashtë? Po, dhe më rakupën. Para sa kohë ishte kjo? Ka 2-3-4 muaj, se di sakt. Ndërsa tjerat medalje cilat i ke marrë? Ka pas... Thamë se, më herët thamë se, ke numërën shumë medalje, apo? Po, ka pas edhe turnira, po dhe kemi pas kampionatin qytetror, U15 e para dhe U17 e para. Tash më trego për sportin e mundjes për vajzat. Unë pak a shumë tradicionalisht e di për mundjen që dalin në për turnire e kështu, por profesionalisht nuk e di se si është t'jesh një sportist i mundjes. Trego pak më shumë për këtë pjesë. Do të thonë çfarë duhet, çfarë kushte kërkohet? Ky sport kërkohet shumë punë, po duhet edhe të kesh dëshirë, të kesh vullnet, motiv për këtë sport, se është shumë sport i rëndë. Duhet shumë punë për me arrit një qëllim që e ki. Shumë duhet punë. Të ushtrosh, të japsh maksimum në trening, qdo natë për me arrit qëllimi. Në sa kohë duhet për shembull para garave që të ushtrosh, që t'jesh gati për të shku në dalish në mundje? Po, duhet shumë. Për shembull 4 muaj nëse je pregatit edhe të dalësh, kështu. A dhe në përgarat evropiane, ballkanike duhet shumë punë. Një vjet, dy vjet duhet më ushtru. Ushtrohesh në ato. Po. Tash e kemi edhe pak 2-3 javë kampionatin ballkanik që do të bëhet në Shkup, do të marr pjesë aty në 50 kg. 50 kg. Po. E ke parë kundërshtarin? Kundërshtarë realisht? Jo, se kemi parala se ka shumë që do të vinë. Dhe kur të vinë ato, na masin dhe pastaj... Dhe pastaj e gjenë se kush është në shtarë. Je përgatitur? Po, jam përgatitur 3 muaj verë, bashkë me trenerin tim Ramadan Shabanin. Kemi vrapuar në 5 mëngjes. Tana, do një ditë e kemi ndruar, kemi 10 trening, po edhe në kësham kemi bërë trening 5 e gjysora. Gjdo dit, gjdo nat kena ushtru. 3 muaj verë nuk e kemi ndalur heq. Në thonë verën e ke kalu me ushtrime? Po, verën me ushtrime. Pas taj kemi shkuar në pregatitje në Golem, me gjithë klubin. Atje kemi ushtruar në mëngjes, kemi dalë vrapim. Tani pak në plash kemi jemi pëlla, qështë. Në thonë edhe plashën e keni shfridzu për mundje. Po. Të rego si njës një ditë e jotja, qenë nga mëngjesi dhe si përfunda? Unë zgjohem në 8 të mëngjesit, hapak mëngjes, pas taj bëhem gati për trening në ora 10, vi këtu, ushtrem 2 orë dhe në 12, pas taj shkoj në shtëpi, bëhem gati për shkollë, shkoj në shkollë, i kry obligimet e shkollës, pas taj vi në trening, ora 7, ushtrem edhe këtu 2 orë, pas taj shkoj në shtëpi, bëj obligimet që ka duhet, mësoj pak dhe tani flenë gjohë. Thonë, Sadia nuk ka kohë për rrjetet sociale, për interneta, apo kështu më radhë? Jo. Apo ndajnë kohë edhe për këta? Ndaj kohë edhe për këta. Më tha më herët gjatë verës, ke ushtru që nga ora 5 e mëngjesit. Si kanë qenë ushtrimet e verës? Kanë qenë shumë mirë, kemi vrapuar në maljen e Gazibabës.
dhe ndonjëherë... Sa zgjoheshe, kur ja filloj ushtrimin? U zgjoheshimi në 4 e gjys, pastaj dilshmi në 5 e gjys, vishmi këtu, të gjithë mbleshmi dhe shkoshmi bashkë në malin e Gazibabës me trenerin dhe vrapojshmi shumë, pastaj shkoshmi në shtëpi, hamnim pak mëngjes dhe u pushojshmi për treningin e radhës. Radhës kishme, ndo njërë kishme edhe tre treninga që i kemi barë në 90, po ma shumë ka 2, në orën 5 e gjysë në akşam. Tu e eksperienca tjera me shoqet që ushtroni bashkë, se e tha që je e vetë mja shqiptare, me që dhe të ka të palis Macedonase që ushtrojnë bajzë? Po, ka edhe Macedonase, shkojmë ndo njërë në pregatitje, Kosovë, Shtipë, më shumë Koçanin, por ma shumë shkojmë në Shtip, atje kam konkurencën, ushtrojmë bashkë me vajzat, edhe kështu, luajmë do një herë. Tu, a ke në e konkurent? Këto i mund, gjitha, po? Po, është edhe ajo vajza, qka sparing më banë mua, ushtrojmë atë tash për të pregadite më shumë për kampionatin balkanik. Tha e konkurencë, këtu s'ke konkurencë? Jo, këtu jo, më mentalisht. Ta njështë dorë nga Sadia, nuk i dalin asë kur të para. Pa. Почетокот кога се почна бурење се разбира секогаш има предрасуден или овај машки спорт во нашата држава, но морам да признавам дека со текот на времето многу добро ме прифатија. Колку време се занимаваш со овој спорт? Јас со бурење се занимавам 6 години, во Боречкиот клуб тренирам веќе 2-2,5 години, а ова ми е прва година што настапувам за Боречкиот клуб Лирија. Така да, со Садија има друштво, може тука да се вежбате заедно? Да, Садија, иако е помала, сепак категоријата не иста и сме навистина одличен спаринг партнери. Калојн диса вите, ме кët пунен че бën, ту до арије Садија? Дошта кампиона Европës, dhe pasaj në lojrat olimpike. Në lojrat olimpike, nuk i aron lojrat olimpike, i ke shumë të rëzishme. Sa vjetë ja këtës? Sa vjetë i kom pasë 11 a 12, që ka që mështë ka bofësha. Po. Në tash je viti i parë, të kësaj vjenë 15 vjetë? 15 vjetë, po. 15 vjetë, ja. Dhe pas 4 viteve do më rrishë shumë, ashtu? Po. Shpresojmë që ti baj trenar të gjithë. Atërë, Sadija, cilë dhe ishte mesashe, jo gjitha do të ri, po veçanërisht për vajzat, që të tejnë tabu, po qoftë edhe në këtë lojë sporti, pse jo? Se zakonisht këtë sport e njojnë për që është sport vetëm për meshkuj, ta që uaj kështu kushtimisht. Cilë dhe ishte porosia jo? Ju kësha dhe një porosi që të miren me sport, jo vetë me sportin e mundjes, po të gjitha sportit janë të mira. Por kush donë dhe në mundje, mundë të vje, të më bëjë mu e konkurencë më shumë dhe kështu. Se përndryshe nuk ke konkurencë, kështu që ti rindikon që të vje. Pa. Shumë falënderit për pjesën e ndonë për ne, që ne të urem vetëm suksese, edhe shpresojmë që në të ardhmen të marrish më shumë medalje, dhe kur të vim herën tjetër, ti kemi këtu të renditur atë gjitha dhe ti shojmë se ku ke marrë pjesë, ku ke fitua e kështu më ratë. Ishte kënaqësi të jem në mesin e përveç të edhe këtyre tjerëve që ushtrojnë këtu, kështu që suksese nga ana jonë. Faleminderit që më ftuat, ishte kënaqësi të jem me ju dhe të ndajmë këto biseda. Faleminderit që më ndajmë. Atëherë, për gjitha ato vajza që se kanë darë mendjen nëse në çfarë sport i shkojnë, Sadija nuk ka konkurencë për momentin dhe pret që të regjistrohi dhe të ketë konkurencë, apo Sadija? Kjo ishte një pjesë e bisedes nga klubi i sportit të mundjes, këtu në Shkup, në Qajirë, më saksisht në shkollën fillore Liria, dhe ndajtëm bisedë me Sadijen dhe eksperiencën e saj në sportin e mundjes.
tërë, këto ishin temat, kjo ishte Sadia dhe historia e saj shumë e bukur dhe shumë e rëndësishme për gjithë rinjt që merren me sport. Meli, gjatë kësaj jave këto ishin temat, ndërsa java së ardhshme çfarë do të kemi? Sigurisht që do të kemi tema edhe më të bukura, po edhe do të trajtojmë edhe shumë problematika me të cilat përballen qytetarët tanë, dhe që tani tutje, siç kemi paralajmëruar edhe herën e kaluar, do të mund edhe të na shkruani, të na kontaktoni dhe të na tregoni për hallet dhe problemet që ndoshta ju mund t'i keni e ne të bëhemi shkak për t'i zgjidhur ato. Kaq për këtë emision, takohemi sërish dielën tjetër, deri atëherë nga unë mirëmbëjshje. Përshëndetje atëherë dhe takohemi në emisionin e radhës.